أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فالمدريمة الأذريمة تتقوين الله عز وجل صلوات وسلامة بيغمين صلى الله عليه وسلم باشا دمشير الله عز وجل شوف بتاب فمينتي شوك تتي سنشار بسنك ذا مجيثة تاشا بسوية ديرين ديدين جوكيمت يمين الإجراءات الأراضس من لي دمت تيمن apo rregullën hynor të Allahut Azza wa Jall wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan ndihmoni namaz vete në të mira dhe devotshmëri edhe mos e ndihmoni tjetrin në mëkate dhe armiqsi dhe pam që besimtarët kanë mundësi që ta ndihmojnë njëri tjetrin në sfera të ndryshme si në adhurime me të cilat ata afrohen te Allahu Azza wa Jall si në regullat e mirë mbajqës së shushris edhe në shumë aspekte dhe qështje tjera. Qështja radhës që kanë mundësi besimtarët të ndihmu një tjetërin që të jetojnë njësh në jetë të rehatshme, komode dhe të kenë shushri të shëndosh, është edhe qështja e bashkëpunimit të përgjithshëm në lidhje me edukatën e rrugës. Edukat e cila sjell rahatlëk, mirë kuptim edhe dashuri në shoqërinë islame. Dietarët musliman janë munduar që edukatën e përgjithshme të rrugës ta formulojnë, ta tregojnë edhe në formë të poezive. Për shembull prej tyre Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, Allahu mëshiroft kur ka folur për edukatën e rrugës, ka folur gjatë. Mirë po e ka përmbledhur në një poezi edhe ka thënë, thotë ka përmbledhur edukatën atij që ka vendosur të në rrugë të qëndron. Nga thënjet e njeriu më të mirë, pra është fjala për pejgamberin alayhi salatu wasalam. Thotë Ibn Hajeri, për hapë selamin edhe thuj fjalë të mira në rrugë. Për gjegju atij që të shtin në rrugë dhe të shtyprit ndihmoj edhe mos e le vetëm. Në rrugë ndihmoj nevojtarin, tregoj rrugën atij që nuk e din dhe ndihmoj atij që ka humbur. Në rrugë urdhëro për të mirë dhe ndalon nga të këqijat. Në rrugë largoj pengesat e rrugës. Në rrugë ul shikimin dhe sa më shumë përmend Allahun Azza wa Jall. Pra është mundu ky dietar i madh që me përmbledh edukatën e përgjithshme të qëndrimit në rrugë apo kalimit në rrugë. Nga se qëndrimin e për rrugë në islam nuk është gjë preferuar, por ku njeriu obligohet për shkak punëve të tij, për shkak nevojave të daljes në rrugë, duhet të përmbahet edukatës islame. Nëse dëshirojmë mahal sa më të qetë, dëshirojmë qetësinë e fshat në qytet, duhet që të ndihmojmë njëri tjetrin, të këshillojmë që të respektojmë rrugën, të respektojmë rregullat e parapara nga Allahu dhe i dërguari i tij, rregullat e qëndrimit në rrugë, siç janë urdhërimi për të mirë, ndalimi nga keqja, thënia dhe kthyrja e selamit, kthyrja atij që të shtin, ndihmesa atij që ka humbur rrugën dhe atij që dëshiron të udhëtojë dikun. Pra janë disa rregulla që ky dietar i madh i ka përmbledhur në poezinë në mënyrë që t'i lehtësojë atij që dëshiron me mësu këto rregulla përmendsh. Gjithashtu duhet të kujdesemi edhe të ndihmojmë njëri tjetrin në ballafaçimin me vështirësitë e jetës, që t'ia lehtësojmë njëri tjetrit, t'i dalim në ndihmë kur ai ka nevojë, si në aspektin fizik, si në aspektin shëndetësor, si në aspektin material, në çdo sferë edhe pore të jetës sonë. O fjala për krahja dhe ndihmesa në gjërat që janë të mira edhe të frytshme për shoqërinë islame, apo edhe shoqërinë në të cilën ne jetojmë dhe frymojmë. Pra lutësia e Allahut Azza wa Jall është se Zoti Xhelalu Ala jo të gjithë njerëzit i ka bërë të pasur. Dikujt apo dikën prej krijesave Allahu e ka lënë të pasur, dikën të varfër. Mirë, por çu ka thonë ulemaja që Allahu pasuri, pushtet, pozitë i jep gjithkujt. Mirë, po imanin, besimin, nurin e dritës imanit, besimit ja vetëm atij që donë Allahu Azza wa Jall. Andaj Allahu ty që të ka dhonë iman, argumenton dhe aludon se ai ty të do.
E nuk është argument dhënja pasurisë për shtetit pozitës se Zoti Xhelewala ty të dënë. Andaj ursia Allahu ka dashur që të ketë njerëz të pasur dhe të varfur. Ti shikoj të varfrit se apo bojnë sabër me caktimin e Zotit dhe ti shikoj të pasurit se ku po harxhojnë pasurinë edhe apo kujdesen për të varfrit. Andaj Allahu na ka urdhëruar që me ndihmën e tjetrit në çështjet e jetës në këtë dunjë. Ni me ndihmën e tjetrit në vështirësitë e kësaj bote edhe me shpreh solidaritet maksimum. Ndaj atyre që janë në nevojë, ndaj atyre që kanë nevojë. Këtë më së miri e transmeton hadithin të sene e ka shënu Imam Bukhariu në sahihun e tij nga Ebu Musa el-Ishari. I cili tregon se pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thënë: "Me të vërtetë, Ishari-t, pra një familje nga koha pejgamberit alayhis salam, kur të harxhohet ushqimi në betejë ose kur të paksohet ushqimi i tyre në Medinë, ata grumbullojnë atë që e kanë në një tesh, pastaj e ndajnë mes tyre me një enë në mënyrë të barabartë. Ata janë prej meja dhe unë jam prej tyre." Gjithashtu bashkëpunimi dhe ndihmesa e njerëzve me përgjegjësim mes tyre, pra që të bashkëpunojnë me një tjetrin për të kryer urdhat Allahu Azza wa Jall edhe për të ndaluar nga gjërat që ka ndaluar Allahu Subhanahu wa Taala. Për të arsye pejgamberi alayhi salatu wasallam kur e ka thënë Muad ibn Jabalin edhe Abu Musa al-Ashari në Yemen, prej këshillëve i tha: "Lesoni dhe mos përsisoni, përgjoni dhe mos largoni. Pajtoni edhe mos dalloni në mendime." E para për tyre është me lecu edhe me thjeshtu sa më shumë këtë fe. E dyta, mos me vështirësu çështjen e fes, por me thjeshtu në mënyrë më të lehtë. E treta, me i përgëzu njerëzit, edhe nëse jenë mëkatar, me i afru në islam, edhe mos me i largu, edhe mos me pas dallime të shumta në mendime, apo këto mendime mos më bësh shkak që na me u përqa edhe më mos me pas qëtësi dhe ratë i në shoqëri tona. Andaj kjo i regull vlen për të gjithë besimtarët musliman. I kanë thënë Said ibn Amr ibn Hudhejmit, banor të Shamit, të duan, pra e kanë pytur pse të duan. A i tha sepse unë ndihmoj atyre dhe jam njeri do dhënëzë dhe solidar. Pra e ka fitu dashurinë e gjithë banorëve të Shamit, Damaskut në atë kohë, për shkak se pasurin nuk e ka lënë me u vjetru në atë kuptimin e fjalës, sa arë që Allahu i ka dhënë sukses në biznes, aja të pasuri e ka shpërndarë në për banorët e Shamit, o fjala për ata që kanë pas nevoj, për ata që kanë qenë të varfor, vazhdimisht ki u ka dalë atyre në ndim. Për arsye, është bërë për njerëzve më të dashur në apotek banorët e Shamit. Gjithashtu, prej ndihmeset në të mirë, bashkëpunimit në mirësi, është edhe ngushëllimi, pra për raste kur njëri dështon studime, i vdes i afrëmi, edhe kështu marallë, pra me ngushëllu një i tjetrin, kur i vdes dikujt, gruja, burri, kur i vdes baba, nana, evladi, edhe kështu marallë. Kjo është prej bashkëpunimeve të frytshme, nga se i ja lecojnë barën, brengën dhe sprovën atyre. Gjithashtu, bashkëpunimi në çështjet e shtëpisë, bashkëpunon burri me gruën e vetë, në ndërtimin e familjes, bashkëpunon baba me djalin, me vajzën, nana me djalin dhe vajzën dhe kështu më radhë, në mënyrë që të kenë sukses në familjet e tyre. Bashkëpunimi kundër shejtanit të mallkuar. Për të arsye pejgamberi asëm, kur ka pa njerëz, për shumë ka pa të pi alkohol, ka pa të bo diçka që është ndaluar, kur dikush prej sahabive e kanë nënshmu gjunasharin, ka thonë pejgamberi asëm, mos u bën ndihmtari shejtanit të mallkuar kundër vllaut tënd. Pra edhe atë që ka bo gjuna, prit e mirë edhe përgëzoje se nëse penduat, Allahu ia fal gjunahin, dhe mos e le që të bëhet ai vegël e shejtanit të mallkuar, mos ia shto pra atij mërzinë edhe më shumë. Për të arsye duhet me ndihmu njëri tjetrit kundër shejtanit të mallkuar. Andaj muslimanët nuk i lejohet të bëhen gati shejtanit kundër Allahut vet musliman. Siç na tregon edhe vet pejgamberi alayhis salam me hadithin e Imam Buhariut, thotë ia sollën pejgamberi alayhis salam me njëri që kishte konsumuar alkool. Edhe tha pejgamberi alayhis salam rrehne Ebu Hurajra, tha, disa e rrihnin me dorë, e disa me këpuz, e disa me roba. Kur shkoj disa njerës than, Allahu të përshëtroft. Pejgamberi sa më tha, keni frikë Zotin edhe mos thoni kështu për Allahun tuaj.
dhe mos u bëni argat shejtanit, të shejtanit kundër vllaut tuaj, mos jashtoni më shumë atë mirimin edhe hidhimin. Thot Hafidh ibn Hajar, mundësia ndihmesës në këtë formë, pra shejtani dëshiron që ati që ka mëkatu, pra që ka bu mëkat, poshtrohet. Nëse mallkojnë me poshtërsim, ai domon e ka rritur qëllimin e shejtanit mallkuar se shejtani derisa e ka fut me bokë gjuna e ka nxit, e ka pas qëllimin që përpas gjunait më arrit edhe në çmim dhe poshtrimin nga ana e njerëzve. Nga ky hadith kanë thonë lemoja, përfitojmë, pra marrim mësim se ndalohet të lutemi kundër atij që bën gjuna, me largim nga mëshira e Zotit xhelleu ala, siç është prej formave edhe mallkimi. Andaj urrej mëkatin që e bën vllau jot, motra jote, baba jot, i afërmi jot, ama mos arre, mos e urre personin e dytë. Forma tjetër e bashkëpunimit është bashkëpunimi dhe ndihmesa në mëkat dhe armiqsi. Të parën pjesë folëm, e dyta, e para ishte bashkëpunimi në mirësi dhe dëshmëri, e dyta, bashkëpunimi në gjunahe dhe armiqsi. Për këtë arsye Allahu tha, mos bashkëpunoni në wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Mos bashkëpunoni me tjetrin në armiqsi dhe mëkat, o tekullah, keni frikë nga dënimi i Allahut azhajal. Inna Allaha shadidul iqab, ngasë Allahu azhajal është ndëshkues i rrept. Andaj ashtu siç ka forma të bashkëpunimit për të mirë, ka edhe forma të bashkëpunimit për të keq, për gjuna. Për shembull, bashkëpunimi dhe ndihmesa për të ngritur shirkun dhe kufrin. Pra, ka shumë lloje të cilat njerëzit pra bashkëpunojnë për ta përhapur illojtarinë në mesin e njerëzve apo për ta përhapur mëkatet dhe kufrin për shkak intereseve personale, siç është pra çështja e serialeve në të cilat promovohet shirku i illojtaria, çështja e filmave që promovohet kufri, çështja e lojrave në të cilat lozin fëmijët, edhe kështu mall vazhdimisht pra mundohen që me përhap shirkun dhe kufrin, dhe këtu janë gjëra të ndaluar. Për këtë arsye besimtari duhet të largohet nga gjëja e tillë, nga sa është bashkëpunim në gjuna, edhe përfshihet në dënim. Bashkëpunimi me shejtan për të bërë magji apo për të dëmtuar diken nga mesi i muslimanëve, ky bashkëpunim pra është haram, edhe është i ndaluar në të gjitha llojet. Për këtë arsye Ibn Kaimi thotë, duke folur për dashurinë që shpihet në shmenduri, që zakonisht e përdorin gratë me magjistarët, thotë nëse kjo bëhet për të arritur të dashur atij, bashkëpunon me shejtanët dhe e xhinët edhe me magjistarët, me sirr ose me gjëra tjera, këtë kësaj thotë është dohonën leqi, është shirk, mirë po është edhe zullum edhe kufur, nga se ka bën sirr. Andaj nëse ai dakorduhet me këtë kufur duke mos e urrejtur për të arritur qëllimin e tij, kjo është pra çështje, dohon qëllimi është të tregojmë se bashkëpunimi në këtë rast është bashkëpunimi në mëkat dhe armiqsi. Pra nëse nuk e beson edhe urren, por e bën vetëm se urren filanin, atëherë do nosh mëkat i madh, por nëse beson që lejohet, atëherë është pra shirk dhe kufër, Allahu na ruaj. Bashkëpunimi dhe ndihmesa për të ngjallur risi, gjëra të cilat nuk ka ardhur me to Islami, për të cilat nuk e kanë mësuar vetë pejgamberi sa apo edhe ndonjëri prej ulemave, pjesëmarrja në gjëra të cilat dohonon nuk na ka mësuar neve Allahu dhe pejgamberi sa. Gjithashtu bashkëpunimi në gjëra të cilat janë për shembull maja e haraçit edhe gjëra të tjera të cilat i kanë ndaluar Islami, por për shkak intereseve personale ai hesht, edhe nuk thosë se një haraç është i ndaluar, por hesht edhe e pranon një gjë të tillë. Gjithashtu është pra bashkëpunimi në mëkat në forma dhe mënyra të përgjithshme. Për këtë arsye thotë njëri prej dietarëve, që kushtojmë te mia, shumica mëkatarëve i dojnë ata që i pëlqejnë dohon gjunohet, ndërsa i urrejnë ata që i urrejnë gjunohet, ose i dojnë ata që i pëlqejnë këta në mendime dhe i urrejnë ata që i kundërshtojnë mendimet e tyre. Dhe kjo është e dukshme në fetë e prishura, dhe duke i dashur të gjithë ata që pajtohen me ta dhe duke i urrejnë të gjithë ata që kundërshtojnë me ta. Kjo vlen edhe në çështjet e kësaj bote dhe epshet. Shumica e njerëzve i zgjedhin ata që pajtohen në çështjet e kësaj bote dhe epshet për shkak pra se përmes tyre përfitojnë aspekt material edhe aspekt të sundimit të njerëzve. Gjithashtu ata bashkëpunojnë me ata që e konsumojnë alkoolin dhe shesin për shkak përfitimit të kësaj bote, ose domthon për shkak domthonën gjërave që ata domthon mendojnë që kanë benefite prej tyre. Duke folur për tyre, për ta Ibn Kaimi rahimullah, për bashkëpunimin e armiqsi dhe refuzimin e këtij çështje dhe bashkëpunimin e mëkat, thotë njeriu nga natyra është i shoqërueshëm.
Andaj pa tjetër duhet me jetu me njerëz. Kurse njerëzit kanë dëshira, kanë bot kuptime, kanë edhe besime të kundërta. Ata kërkojnë prej tij që ai të pajtohet me ta në çdo çështje, si në aspektin e besimit, aspektin e dëshirave dhe besimit dhe bot kuptimeve. E nëse nuk pajtohet, ata fillojnë me dëmtu edhe me e denu. Nëse pajtohet, ata domohonën pajtohen me të mirë, po ki dëmtohet në aspektin e fesë, në aspektin e dëshirave të tij. Për arsye në këtë pajtim me ta në gjunohe, ka dhimbje të cilat shijohen edhe në këtë botë, edhe botën tjetër, Allah i na rujt. E nëse nuk pajtohet me ta, pra ka mundësi që të shijoj idhësitë e kurthave të tyre, hidhrimit të tyre, ndoshta edhe të këqijeve që ata mund t'ja bëjnë, mirë po kjo botë është e shkurt dhe të gjitha çështjet janë në dorë të Allahut Azza wa Xhel, edhe për shkak të këtij kundërshtimi që s'ka pranuar me bashkëpunu në botë kuptime të gabuara, besime të gabuara, dëshira të gabuara, ky edhe nëse ka peripeti këtë botë, nesër do të takojë Allahun fitimtar. Andaj kështu na e realizojmë formulën hynore të Allahut Azza wa Xhel. Cila është ajo? Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Bashkëpunoni në dëshmëri dhe punë të mira e mos bashkëpunoni në armiqsi. Wa taqullahu, keni frikë Allahun Azza wa Xhel, nga se inda Allah është i dhulul qab, se Allahu është ndëshkuas i rrap. Allahu na bëf shoqëri ideale, na bëf shoqëri që ndihmojmë njëri tjetrin, pra në të mira, edhe na bëf shoqëri që e këshillojmë njëri tjetrin edhe çortojmë kur jemi gabim dhe në rrugë të devijuara. Allahu na mëson me tu faqebardh dhe na mëson me vdek me iman. Zoti i di më së miri, alhamdulillahi rabbil alamin.